Horoskopi vjetor, parashikimi i astrologut italian Paolo Fox pikërisht për vitin 2023. Dëgjoni versionin e tij. Peshqit. Do të ketë disa fundjava interesante, sidomos në qershor, periudhë pjellore fal ndikimit të Jupiterit. Fillon një periudhë dyvjeçare me forcë të madhe, jo pa kënaqësi. Viti 2023 është viti i rikthimit tuaj në lojë, edhe pse një ndarje e kohëve të fundit.